Nesër në gazetën Kosova sot në Tiranë, apritën sanksione ndërkombëtare ndaj liderëve të inkriminuar dhe të korruptuar të Kosovës. Si janë shndruar partitë politike kosovare në piramida të inkriminuara të klientelave të ngushta të oligarkëve që po zhvatin pasurinë dhe paron publike. A ka shpresë që Kosova të krijojë një brez të ri të prokurorëve dhe gjyqtarëve të painkriminuar dhe për të zëvendësuar kostën e njerëzve të korruptuar dhe të paaftë në sistemin e drejtësisë? Përse sektori privat ka vuajtur shumë nga politikat e papërgjeshme të të gjitha qeverive të pas luftës? Cila është e vërteta e lënjes në heshtje të përvjetorit të vdekjes së heroit kombëtar Skënderbeu nga institucionet kosovare? Nisën edhe Shtojca Glovi. Cila është privatia e familjes së presidentit Donald Trump? Lexojmë të vërtetën nga gazeta nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosovë sot.